Live from Tirana. Big subwoofer në gjendë rikthyer në pjesën e tretë të transmetimit. Snoop Dogg and Company. Ashtu dhe sigurisht tani nuk jeni vetëm me Eliosin, Stenaldon dhe Klean, po jemi edhe me një kompozitor nga këto serioze të impenjative, Sten. Nga këto kompozitorë që realisht kanë dhënë një far kontributi shumë të pashlyeshëm, sidomos këtë 5 vjeçarin e fundit në muzikën shqiptare, duke qenë se e ftuara sot na ka përfaqësuar denjësisht edhe në Eurovision. Zonja dhe zotërin për kënaqësinë ton, Eriona Rushiti. Exact. Eriona, mirëse na vjen. Mirëse na vjen. Një atmosferë shumë e bukur. Unë sapo erdha nga Universiteti i Arteve, isha me studentëve. Dhe po praf një atmosferë shumë rinore dhe këndshme. Se duhet thënë që Eriona përpose kompozitore, tekst shkruese, po dhe producente. Hajde, producente, jo, producente. Mirë, okay. Ne kontakton me vin jo shkëngëtar. Shumë kam dëshirë që në një të ardhme dhe të këndoj vetë, diçka time. Ta nxjerr me vokalin tim deri këtu, po producentem duket pak më e vështirë. Po është gjitha edhe pedagoge në Universitetin e Arteve. Si të kemi një herë, se kjo është e rëndësishme. Top. Pyetja e parë që i bën çdo ftuar. Top. Bukur. Kemi një spotin që thotë non-stop only on top. Patjetër. Nuk e kemi pa shkak Erionën, ose sigurisht dhe tema na lidh mirë filli me të, duke qenë se thash. Domozo, patjetër. Përpos aspektit artistik, Eriona merr dhe me të rinë dhe me studentët i përgatit dhe është gjithkohëse atashuar dhe lidhur me energjinë rinore, paçka se edhe vetë është gocë re. Faleminderit. Sa mundemi. Të pyes pak Erion, si është punosh me 20 vjeçar, edhe mandej pak mosh më të rritur që vijnë nga realiteti i gjimnazit, kanë një të vetëndier pak më ndryshe, po pse edhe një informim pak më ndryshe pse jo ndaj muzikës, ndaj botës artit e të tjerë. Unë ka vite që jam, fillimisht kam qenë pedagoge jashtme, prej shumë vitesh në akademi, dhe tani si e broçme sigurisht, por në gjithë të vazhdimësi kam parë gjatë viteve dhe ndryshime, nga studenti në student, nga brezi në brez, nga viti në vit. Të them të drejtën, ka rënë cilësia e studentit, nuk është më ajo që ka qenë, dhe kjo kam përshtypjen se ka të bëj me përkushtimin, me çfarë merret sot njëri, sa e do atë që bën. Përpos kësaj se duhet ndalim dhe këtu, unë ja privatisht edhe në një shkollë tjetër tek fëmijët e vegjël, ja mësim solfezh tek fëmijët e vegjël, që është teoria e muzikës për ata që shpejti do japë edhe kor. Dhe shikoj që kurdo një familje të investojë te fëmia, kurdo një fëmijë kur e do, punohet shumë mirë. Ka fëmijë shumë të mirë që e duan muzikën, por nuk e di në këtë periudhë se si çfarë ka ndodhur, një lloj tranzicioni i shkollës së on informimit të nxënësve dhe kjo vjen që nga 8 vjeçaria, liceu artistik edhe që pasohet deri tek ne, mungesa e dëshirës dhe një lloj neglizhence për gjën që për cilën kanë ardhur studentë. Mendoj që vjen edhe pak edhe në aspektin teknologjik, që do thotë ti e ke shumë pranë tani, edhe një piano që mund të improvizosh me një aplikacion apo ku diun, ca nota muzikore, më the thash, kështu është. Ja, muzika do shumë përkushtim. Le të ndalemi, un kam filluar muzikën që në moshën 6 vjeçare. Kam studuar 12 vjet violin dhe do një përkushtim shumë të madh. Un si fëmijë nuk mbaj mend të kem luajtur ndonjëherë. Shikoja gjithë fëmijët nga dritarja, sepse studioja 3-4 orë në ditë violin. Kështu që sigurisht kur i vogël nuk e kupton se çfarë duke bërë, fare, por ti më vonë ja ndjen gjithë frytet asaj gjëje. Dhe dua të them që përkrahas mësimeve unë studioja edhe 3-4 orë sot. Jam e bindur që fëmijët e sotëm dhe të rinj sigurisht nuk kanë më durimin e dikurshëm. Dhe kjo ndoshta sjell edhe pasojat. Erion, përveç se është kjo që thua ti që ka ndryshuar ajo mënyra e të qasurit ndaj instrumentit kur je fëmijë, është edhe kjo tjetra që trendet e muzikës sot kanë shkuar shumë larg klasikës dhe janë thjeshtuar masivisht, edhe të rinjt e gjejnë një çik më të vështirë që të përkushtojnë dhe studiojnë Bachun dhe Mozartin, ndërkohë që dëgjojnë një muzikë mishmash që s'ka lidhje fare me këtë. Domethënë, nuk e di se e shikon ti kursin e muzikës sot në raport me çfarë duhet studiuar për të bërë një muzikant profesionist. Profesionisti mbetet profesionist, nëse ti do studiosh për një instrument, sigurisht që ABC-ja është aty te Baute, Mozarti dhe nuk ke nga shkon, nuk ke nga lëvizësh. Tjetër gjë muzika që bëhet muzika divertive, dalim te kënga. Po një instrumentist
Pa tjetër që i duen ato orët e punës, i duhet gjithë trashëgimia e muzikës, i duhet ta studioj, i duhet teoria e muzikës për cilën folëm, për solfejgjin. Dhe përveç kësaj, edhe fëmijët që nuk e bëjnë për profesion, ata që mundohen ta bëjnë për hobi, duhet ta gjejnë veten, apo familjet, tu duhet inkurajë familjet, duhet ta fusin një fëmijë të merret me muzikën, se çfarë ndodh? Duke u futur në muzikë, rritet për kushtimin ndaj gjithçkaje. Pra, një fëmijë dhe unë mbaj mend nga vetja, kemi qenë në shkollë 2-3 klasa të për shume të para, të dyta, të treta. Dhe gjithë fëmijët që ishin në klasën ku kishte dhe instrumenta piano, violin, violoncel, ishin dhe më të mirë në mësime se ata që s'kishin asgjë. Pra çfarë ndodh? Ty të edukohet durimi, ty të edukohet përkushtimi, ty të edukohet të qenurit me veten, sepse të studiosh 2-3 orë një instrument, je me veten, je më shumë. Që fëmijë ndoshta jemi jo koshient, por ne fillojmë zbulojmë veten. Çfarë të bën muzika? Të bën atë që të zbutë atë botën shpirtërore. Kështu që për dal pastaj tek ajo që tham, trendet sigurisht kanë ndryshuar, por shkolla mbetet shkollë në të gjitha vendet me traditë dhe me kulturë. Gjithë konservatoret apo universitetet e arteve vazhdojnë të kenë të njëjtën qasje ndaj muzikës. Domethënë, pavarësisht se ka ndryshuar teknologjia, muzika mbetet e prekshme nga njeriu, nga dora e njeriu. Erion shpesh thon, nëse je artist ose nëse le të themi merresh me art apo pse jo edhe thjesht shijon art, në çfarë lloj forme qoftë kjo, je njëri më i mirë. Ti si e shikon këtë ose si e gjykon këtë? Çfarë mund të thuash mbi këtë thënie apo shprehje që shpesh përdoret? Sigurisht, sepse të merresh me muzikë latohesh, përpunohesh brenda vetes. Të dëgjosh një melodi të bukur sigurisht që të ndikon që të sillesh më bukur. Të studiosh një instrument, sigurisht që të bën të ndjesh të bukurën. Dhe ajo që ti do reflektosh sigurisht që do jetë më e bukur. Ne nëse marrim rritemi në një ambient agresiv, atë do përcjellim. Nëse rritemi në mes tingujsh që s'ka asgjë tjetër veç se harmoni, melodi, e gjithçka tjetër, ti sigurisht që do të reflektosh atë në jetë. Do ta pyes pak pastaj Erionën edhe për aspektin prindëror, se duhet thënë që Erion është dhe mami, një mami artiste, ku ma gjen si smëra ky fat. Always love you Elton John, Young Thug and Nicki Minaj. Always love you. Oh yeah. Ku je ti nga Finem featuring Lyte? Oh yeah. Eriona, e lam tek prindërimi. Ti je një mami edhe sigurisht si mami artiste besoj që në radhë të parë përpiqesh të kuptosh në kanvesh muzikor fëmia. Por së dyti, ti vetë sa përpiqesh të edukosh me art. Do të thoja një term poetik, po nuk po e them. Thuaj. Tu e semin mi qang. Do doja të thoja sa përpiqesh të edukosh me art pjellën tënde, po. Ua, sa poetik. Tash do të të mokosh me art. Do të thasë do gjehet në një mënyrë. Jo, po ky ende po është realist, është pak më pak më i drejtë për drejtë. Sa vesh, tash ne si kom në fakt, si popull. Jemi të prirur për të qenë duke të psikusur, jemi të prirur për të qenë, për të marrë me muzikë. Përgjithsisht, nuk është bërë asnjë vlerësim apo statistik, po unë ndjej që në 80% të shqiptarëve kanë një vesh të mirë muzikore, qoftë ritmik, qoftë melodik, nuk e di ka të bëjë me ADN-n tonë, me genin, por atë e ndjen në çdo familje shqiptare, në fakt kur kemi gëzime. Ne ndihmë se cilin nga ne që në 10 veta, 8 për tyre kanë një vesh shumë të mirë muzikar. Dhe me djalin tim kështu ka ndodhur, në fakt ndihem të zhvillohem pak më vonë se vajzat, dhe jo që i vogël kam ndier që ai kishte një vesh të mirë muzikar, por duke u rritur e kam kuptuar që kishte. Kam dashur të mësoj pianon, por kjo gjë nuk bëhet kur ke një fëmijë të vetëm të përkëdhelur,
i cili me mamin nuk e bënte dot të gjë. Ta mërvullu. Dhe bajmën që e kam ullur për herë të parë në piano, dhe nga që unë e merja shpesh në për koncerte, donde që ti binte me një herë si dikush që ka studuar, edhe donde i lëviste kishta dhe kështu me dhe duart me shpicit jashtë zakonshme, ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Sepse imagjinonte një njeri që ka dalë në sken, që është ngjitur në sken dhe i bie një koncerti nga fillimi deri në fund. E, me sa duke nuk ishte durim. Gjithsesi ai rritet në një ambient artistësh, në familjen ku jeton, kështu që ai dashje pa dashje do të marri frymën artistike. Unë dua që ndoshta ai në të ardhmen të merret, por është dhe dëshira e tij, që e shoh që e ka, po prap në këtë fushë, në graphic design, në prap në edhe ma thot, edhe ai kanë dëshirë mamit merë me një gjithë që ta krejoj unë. Pra, sa vjetë është djali jo tani? 14. Marsha, është kërqyshë. Rritët, rritët fëmija. Të kedje dhe gjatë, themine. Falemderit shumë, falemderit. Tani do nga smoj pak Klea. Po, se zbë. Pa tjetër, qëfar do ti t'i shbiri Gjosh e Rionës? Nga nga se do t'a pyse kur do t'a bësh fëmija. Jo, me jo. Në fakt, doja ta pyesja për pjesën Eurovisionit, të njohim si kompozitoren e këngës Ktheu Tokës me Jonida Malishin. Këngë fantastike. Po, shumë e bukur, me cilën u përfaqësua në vitin 2019. Si mund të na shpjegosh bashkëpunimin me të, si ka qenë bashkëpunimi me Jonidën, edhe gjithë eksperjenca në Eurovision? Gjithë rrugtimi. Në fakt e kam thënë sepse në atë periudhë sigurisht isha e ftuar në shumë televizion, radio, e kam thënë shpesh. Në disa herë ne na bëri fati bashkë me Jonidën, asgjë nuk ishte e planifikuar. Unë dhe unë vetë nuk është se ishte hera e dytë që merra pjesë në festival. Dhe kisha një material që ishte bërë enkas për skenë, pra nuk ishte një këngë videoklipi apo një këngë radiofonike, ishte një këngë për skenë. Po, tipike skenë. Skenë, dhe sigurisht që mendoja një këngëtare me potencial vokal, që i përgjigjet skenës shumë mirë, po, dhe komunikova me Jonidën. Jonida kishte hequr dorë fare nga garat, nga festivalet, nga gjithçka. Si jam mbushur mendja. Unë sapo kam mbaruar shkollën, menjëherë u futa pedagoga e jashtme dhe më qelloi që Jonidën vetë kishte studente. Unë si pedagoge e re, Jonida studente, dhe më mbante mend me termin Zysha. Edhe më thotë që Zysha, unë do takohem me ty, po ta them që tani që nuk do takohemi për kënaqësi, të pim një kafë. Po unë nuk marr pjesë më në përgara, çmimet e mia e kanë fituar. Dhe kështu lëm një takim të nesërme, në ulëm. Është po mirë, çik kështu, nuk ken çik kuriozitet ta dëgjosh atë për cilën. Po, dëgjoje një. Dëgjoje një herë, i vuri kufjet në vesh. Ngeli pa fjalë, ta po çmë bërë. Unë kam ishur dorë prekosh nga kjo gjë. Unë kam ishur dorë prekosh, po çfarë ishte kjo? Sigurisht artiste e ndjeu. Sigurisht. Po sa pasun për fjalë, më sa të. Unë emocionua. Tama, po mirë, ai lëm garën, e bëjmë videoklip, jo, i thash, kjo është për skenë, nuk dua të se më duke sikur do DJ me videoklip, si këngë, si material. Është më e fuqishme për skenë. Sigurisht, fuqinë aty e merrte kënga në skenë. Dhe kështu, rodhëm pas të ngjarjet, u vendosi të merrin pjesë festival, gjërat erdhën shumë bukur, shumë natyrshëm, as njëra nga ne se mendoj çmimin, erdhi shumë natyrshëm, kur gjërat bëhen me shpirt, me shpirt, me sinqeritet, me pastërti, vin shumë bukur. Dhe kënga është përmbyesh kërqyshëm një lloj, ëh. Po, edhe në Eurovision pastaj ka qenë fruktim fantastik. Jetoj akoma me ato kujtime, vendin në cilën shkuam ishte fantastik, në Izrael, në Tel Aviv, vizituam dhe Jeruzalemin, kam kujtime të mrekullueshme. Shumë mirë, po bëni të dy policin e mirë, po hajtë se e rregulloj unë pjesën tjetër. Dreamer, Awkward and Engrossed, rikthimi pas reklamave, se këta pyetën si kalove, po ndoshem si sia kalove. Një copës Eurovision në radio dhe një copës nga karriera e shkëlqyer e Erion Rashidit, sa më dëgjua tani apo jo. Sa nostalgji, sa bukur të merr malli për ato krimet e po, për ato krimet e tua, sepse koha kalon, ka disa këngë që janë si vera, bëhen edhe më të bukura. Është e vërtet, po. Elona, me që jemi këtu, a ka këngë që ti mbasi i dëgjon pas, po themi pas kohësh, të sjellin një lloj kritike për veten tënde? Të ndodh kjo me punët e tua më të vjetra, po themi? Tani është gjithçka që krijohet është në maksimumin e vet. Unë e di jam koshiente dhe kur jam duke krijuar diçka që
ka një afat kohe që duhet mbaruar shpejt, që që nuk kam dhënë maksimumin tim. Dhe kjo gjë ndihet edhe më pas pastaj. Një gjë pastaj e bër me shumë dashuri, me përkushtim, me shumë frymëzim, se kjo është e rëndësishme. Frymëzimi është gjëja më e rëndësishme në një krim të ri. Pilës më duket sikur janë dhe më të buthen. Ua, sa bukur e kanë bërë. Më thënë, duke sigur janë më të bukur se sa ishin dikur. Flasim pak më konkretisht, se nuk e ngel hatri askujt prej këngëtarëve tani se ti e di shumë mirë që i ke të gjithë në radhë të parë miq, se kusht një e merr nga solariteti yt. Po për shembull kënga e Manjuan Albanit Orët e jetës është bërë dy herë. Është rikorrigjuar në një farë mënyre. Pak struktura. Jo, nuk është rikorrigjuar, thjesht ndryshua teksti sepse donin të krijonin një fabul të re për videoklipin. Po si këngë është e njëjta gjë, thjesht u ndryshua teksti për t'ju përshtatur videoklipit, sepse ishte tjetër gjë për në skenë dhe donin të përfshinim edhe pak mjekësinë, sepse ishte një këngë kushtuar situatës në cilën jetonim, pra Covidit, edhe donin të respektonim në një formë edhe gjithë punën e palodhur që kanë bërë mjekët, dhe ndryshuan pak a shumë disa vargje, po jo kënga. Po sa i përket një grush trandofila, se unë e di që është kënga në Mosgaboj, e Jotja, po? E parë që ka një orkestrim jashtë shtetit. Pastaj erdhi edhe është Mara është bërë fillimisht, është bërë Mara, është bërë të gjitha këto janë me mentorin, këngët me mentorin. Pastaj është bërë Për Ju, një këngë që është dedikuar artistëve që mungojnë, edhe ajo po prapë është orkestruar në Irlandë. Edhe një grush trandafile. Jete këto të treja për shembull. Pra, edhe një Marën, Prindër ju lutem, e kënduar nga Ana Kodra. Po, është një këngë, jo, këtu është orkestruar. Është bërë një ka qenë një këngë e kënduar në festivalin e fëmijëve para 2 vjetësh. Ah, ne kishim edhe një rast që kemi pasur sot anë. Ah, çfarë rastësi. Filles me që ishim te fëmijët, unë si vjet u vlerësova me çmim të parë në festivalin e Shkodrës. Me një këngë, po, me një këngë kushtuar marrëdhënies bajs, baba, princesha e babit quhet dhe trajton në tekst të pikërisht atë vallëzimin e parë që ka fëmia vajza me babain dhe që mbetet gjithë jetën, domethënë unë në një formë në mungesë të babait tim ishte edhe një lloj kujtimi të këtyre detajeve të vogla apo që flasim për gjithë ecurin ton. Në farë mënyrë pas ke pasur Erionën e vogël. Eriona e vogël ishte. Në tekst. Po në tekst dhe muzikë ishte një gjë shumë e këndshme, u vlerësua me çmim këtë vit. Eriona nuk rritet pa të komplimentuar kur vjen puna te orkestrimi i këngës Mara. Ne e kemi diskutuar me mentorin kur e kishim në studio, edhe për mua është një i kryevepër vërtet ajo. Marën dhe Hanën mentorin. Ne tashmë kemi ekskluzive që Mara dëshironte. Ah, sapo më shkruajti dikush një mesazh që jam shtatzan, do lind një vajzë, do kam të shitë emrin Mara. Kam shumë të shitë apo vajzës emrin Mara, po dua të di diçka më tepër e ti emri, kështu që pak më vonë do t'i përgjigjem. Urime për të vajzë. Faleminderit. Është emër shumë i bukur, ëh, dhe emrat e vegjël më pëlqejnë shumë. Edhe Hana, Erbana je bër kumbare tani se. Sigurisht. Çiko, e lam pak pa përmendur Eurovision. Domethënë, jo pa përmendur, po pa dalë aty ku duam të dalë tek Eurovisioni, me gjithë respektin për kolegët, po do bëjmë pak politikë ish tani. Okej, okay, Eurovisioni ka xixa, ka shkëlqime, ka bro ritje, më thashë, në të vërtetë ktheu tokos një nga këngët që ka ecur më së miri andaj, që është mirë pritur më së miri ndaj publikut. Shumë mirë është pritur, vërtet është pritur shumë. Realisht jashtë syri keq kur i thon, se ka pasur edhe këngë shqiptare që kanë qenë shumë të kritikuara. Mbaj mend Ledina Çelon, mbaj mend Frederik Ndocin. Flas nga fanbase-i andaj, sepse ndoshta edhe nuk ka qenë shumë pranë realitetit të tyre. Nuk po hym të diskutojmë të analizojmë këtë. Por mund të më listosh ose mund të më përmendësh në një kujtim që nuk të ka lënë fare shije të mirë nga Eurovisioni. Qoftë edhe nga stafi këtu apo nuk e di, nuk ose edhe ndonjë bashkëpunim me këtë. Dita e parë që u ngjitëm në skenë, kënga kishte pritshmëri shumë të ndaja. Ishte rankohej shumë mirë nga gjithë fansat, nga faqet, nga portalet. Dy këngë mbaj mend un që lëviznin, ishte njëra Holanda e cila fitoi dhe Shqipëria, njëri ditë e para, njëri dyta në gjitha sondazhet që bëheshin nga fansat e ndryshëm, po. Dhe pritshmëritë ishin shumë të ndaja. Dhe ngjitemi ditën e parë në skenë për të bërë provën skenike dhe ishte një asgjë, një blek, një ngjyrë zezë, nuk ekzistonte asnjë skenografi. Ky ishte momenti që nuk dinim ku të futeshim. Ishte një erdi drejtori i festivalit, thotë ku e keni regjizorin, regjizori si ishte, kaos i vërtet, edhe të vinë të keq që kënga e para punës unë, që kisha krijuar vetë, të humbiste për këtë gjë,
Dhe dyta, një përfaqësim i Shqipërisë gjithmonë, prap shqiptarët erdhën pa skenografi, pa organizim, pa ky ishte momenti më i vështirë. Dhe dita ditës presim. Nuk e di, ndodhi një mosmarrveshje, regjizori nuk vinte dot. O zot. Një përplasje me RTS-n, domethënë nuk e di çfarë u krijua. Ai thoshte e kam dërguar me email, ta thonin se kemi marr. RTS-ja kishte nuk as vetë se kemi qenë në trysin e emocioneve. Jo, patjetër. Thjesht u gjendëm përballë faktit që ne nuk kishim asnjë skenografi. Gjithçka çfarë ka ndodhur më pas është improvisuar aty për aty, ndërkohë që shtetet kishin investime maramëndse për skenografinë, sepse përgatitur është kjo pjesë. Gjiteshin dhe ato merreshin me ato detajet e imta fare me një ndriçim që mungonte diku, kurse ne ishim fillonim nga zero me një stage black, një black stage. Okej. Okay. Pra, ky ishte momenti më i vështirë. Pastaj më i bukur ishte kur kaluam finale. Fantastik. Fantastik, watch park simi. Në ekspozicion u rankua kënga në finalen e madhe? Në 16 më duhet. Po. Aha. Sembaj që them ndoshta nga ka penalizuar kjo gjë. Po, sepse ranë më një herë të nesërm e pastaj ranë më një herë ato rankimet që kishin edhe lart, ranë për një herë, ua Shqipëria si gjithmonë, ja. Në një festival, problem, ja, kështu. Pa patjetër, në festival ku performancat janë edhe vizive, një mungesë tillë ka kafesh, nuk kemi në radio aty. Dgjë po, edhe këngët etno janë pak me risk atje sepse duke qenë se është festival, në fund ditës është festival politik, okay? Jo, këngët etno përkundrazi pëlqehen nga fanbase. Po. Në Biles, kjo këngë ishte analizuar në shumë në YouTube e gjeja edhe nga profesionistë të vërtet që e cilësonin si një këngë shumë profesionale, shumë të mirë të realizuar në të gjitha parametrat. Kupton? Unë Biles jam, unë edhe vetë unë që jam profesionista i dua këngën etno sepse se cili nga shtetet kështu duhet përfaqësohet, mendoj. Kush është fytyra e çdo kombi, çdo shteti, pikërisht tradicionalia e tyre, gjua, instrumente interpretimi etj. Për këtë prandaj do të kishte diversitet Eurovisioni, nëse do të ndiqnin të gjithë ke Ukrainën, ke Poloninë, ke këto vendet që janë mirëfillë të fanatikët e etnos. Gjithmonë kanë kolore, gjithmonë më shumë moderne, gjithmonë më shumë cilin risi duke u bazuar te etnike. Kështu që unë jam për këtë tifozë e madhe e kësaj gjëje. Shumë shkurt je nga këto natyra që do kon tënde të punosh, fullesh në strofullën tënde dhe aty zjen kazani, po çfarë mund të vi së shpejti diçka nga Eriona? Çfarë pret aty në atë database-in tënd? Kemi një këngë të albumit me Aurelën ku kam bërë tekstin që do të vi së shpejti. Mentor Azirin tha që kam diçka me Erionën për albumin. Po, me mentorin, po jemi duke punuar për albumin. Me Mirudin jemi duke punuar prapë për një album. Kam në plan, kam marrë disa porosi për këngën magjike nga disa të rinj. Okej, okay, pra kemi. Kam patjetër. 2022 që do vi ka mirë për Erion. Mirë, po këto shfaqen gradualisht, kënga sa të bëhet klipi, merr kohën e vet. Ndonjëherë të dalin 4 këngë që i ke punuar të shtrira gjatë vitit me një herë. Dhe ka raste që të dalin të shtrira në kohë, kështu që gjithsesi sa më mbar, edhe vërtet uroj që të vish duke të kaluar veten siç bën gjithmonë. Faleminderit. Kënaqësi për çan, shumë kënaqësi. Ishte një kënaqësi për mua, shumë kënaqësi. Ju kam çan. Live from Tirana.